Po, me rekohën të ndë Arman, sepse duhet edhe teknikisht që të bëjni gati për të dëgjuar edhe prononcimin avokatëve. Nëse do të ketë... Fjalë nga avokatët? Po, s'ka problem, mund të vazhdosh, mund të regulojnë aty teknikisht, në mënyrë që të gjejmë dhe avokatët mbrojtës të cilët kanë të qëndruar në ambjendet e brëndshme të drejtorisë policisë, përgati 60 minuta me klientin e tyre Ervin Saljani, atëre është Ledio... Nuk keni për të dalu, do. Atëre, është Ledio Brau, presin disa qasë, deri sa dhe kamerat të pozicionohen qartë, në mënyrë që të dëgjojmë dhe prononcimin e avokatit zotit Saljanin Ledio Brau. Kujtojmë që Ervin Saljani përgati 60 minuta për qëndronë në ambjendet e brëndshme të drejtorisë së policisë të Tiranës për të kryer kështu të gjitha procedurat që ndiqen që nga momenti i ardhjes së tij në polici, vendorëzimit të tij dhe më pas dërgimit të tij në burgun e sigurisë së lartë atë të Fierit, ku do të vuajë dhe dënimin me një vit burg dhe një ditë më parë nga gjykata e apelit në akuzën e kallëzimit të rrem. Ervin Saljani përfshirë në dosjen Babalia, një dosje, një ngjarje e cila është bërë publike që në vitin 2018, plot të 6 vite dhe pikërisht një ditë më parë, 26 shtator, Ervin Saljani u dënua me një vit burg. Ervin Saljani, siç e pat vetë, erdhi, na u komunikua procedura për njoftimin për ekzekutim vullnetar, procedura detyrueshme nga ligji për ekzekutimin e vendimeve penale. Ne shkruam gjithë për zverbalet, patëm një sjellje krejtësisht korrekte nga drejtuesit e policisë dhe nga oficerët përkatës që kryen procedurën. Duhet kemi qartë që pavarësisht se kjo është një vendimmarrje krejtësisht politike, zoti Saljani e ekzekutoi atë vullnetarisht dhe u nis drejt të burgut që i ka caktuar regjimi, që është burgu i Fierit. Do shoqërohet çmbrëmjen e sotme drejt Fierit? Çmbrëmjen e sotme dhe iki direkt në drejtim Fierit. I truhet klienti juaj në një përplasje me burgosat e tjerë, ish zyrtar të Partisë Socialiste, ku shpeshherë zoti Saljani i ka denoncuar ato për abuzime të dyshuara të shumta gjatë kohëve të fundit? Nuk ka si problematik tillë, paktën nga informacionet që ne kemi. Gjithsesi, kjo është detyre shtetit, nuk është detyre e zotit Saljani që të shmangë për plasit që mund të ketë në përpurqe. Gjithsesi, nuk është ky problemi zotit Saljani, problemi është ajo që ne kemi që ditë në djeshme që e themi, që jemi në kushtet e një vendimari haptazi politike që u ekzekutua sot, pavarësisht saj u ekzekutua sot vullnetarisht nga zotit Saljani. Faleminderit. Pra, Armand, vetëm të kuptojmë, procedura ka përfunduar, Ervin Saljani është dërguar,